Ania tregtare që kanë transportuar mallra nga dhe drejt Durrësit në këto 6 muaj kanë lëndruar nga dhe drejt 67 porteve në 24 vende të botës, duke përpunuar në total 1.868.000 tonë mallra. Shifrat janë për të njohura nga sektori i statistikave portuale, i cili ka analizuar periudhën janar-qershor 2020. Mallrat e ndryshme të eksport-importeve janë nisur apo kanë mbritur jo vetëm nga portet e kontinenteve të Europës, por edhe nga Afrika, Azia dhe Amerika e Veriut. Sasia më e madhe transportuar drejt apo nga Durrësi në këto 6 muaj i përket porteve të Italisë me 810.000 tonë ose 43% të gjithë mallrave të përpunuara. Greqia me 294.000 tonë ose 16%, Rusia me 172.000 tonë ose 9%. Ndërsa në vendin e 4 dhe të 5, renditen Turqia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkatësisht me 121.000 tonë ose 6% dhe 91.000 tonë ose 5% e të gjithë volumeve tregtare të përpunuara gjatë kësaj periudhe. Eksportet shqiptare janë transportuar me anije nga Durrësi drejt Italisë 53%, Greqisë 23%, Slovenisë 9%, Maltës 7% dhe Spanjës 4%. Ndërkohë, peshën kryesore edhe në import e mban Italia me 40%, e ndjekur nga Greqia 13%, Rusia 12%, Turqia 9% dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës 6%.